Unë jam edhe grup komandanti, jetoj strikt me regula, pastaj kam nejtë edhe në burg. Mendoj që e kam pjekurin e dur për të qenë aty. Mendoj që kam qenë e mirë. E përfolër, unë jam rritu e qenë e përfolër. Nuk është një sensacion për mu që t'jem e përfolër. Jam rritë duke më komentu, duke më diskutu. Po, Big Brother-i është më ndryshe. Është më egër. Dhe më thënë është më agresiv edhe në komente dhe në gjitha. Pra ndaj unë mendoj që duhet kesh guxim të madh, ose duhet të tjetë trash lëkura mjaftueshëm, që të ulesh të ajë koltuk, sepse aty të kryqëzohesh në çdo moment për çfarë do lloj fjale që ti mund të thuash. Mund tjetë edhe një mirë mëngjes, ose një mirë mbrëma, që ty populli fillon e të komenton se nuk e the kështu, se e the ashtu, se e the kështu, po gjithsesi është knaqësi ti jesh pjesë e atij produksioni, sepse mu më pëlqejnë në fakt reality show, më pëlqen edhe roli im si opinioniste, pra ndaj jam aty, sepse unë kam një jetë të tërë, kam 23-4 vjetë dikun që jam në televizion, po edhe nuk e kam bërë se du t'jem në televizion, ose se më pëlqen të dalë në televizion. E kam bërë se më pëlqen reality show, më pëlqen aty, t'jesh me banorët. Ata banorët mas një periudet caktuar të bëhen si antarë të familjes, si pjesarë të familjes, si për gjithë kënd tjetër. Do më thënë, gjdo shikus, mendoj që në një periudet caktuar, brënda ditës tyre, e ndrojnë kanalin, i vejnë të kata kotë për qefë, sa për t'i dëgjua, se dëmë thënë, ti mund t'jesh duke gatuar, thjesht i lenë ata duke t'bëzhurmë. Familiarizohesh me banorët. Ka ndodhë kjo dhe ma herët, ku nuk e qenë opinioniste, temi për shembull për Big Brother Albania, të cilët kanë sezone? Po, unë kam shumë vite, kam 99-ën, kur kam fillu me ndjek Big Brotherin e Gjermanisë, dhe prej atëherë unë e njohë si formate, kam njek edhe Big Brotherin e Shqipëris, edhe kur nuk ka qenë VIP, kështu që e njohë si format, edhe e njohë shumir, pastaj unë jam edhe grup komandanti, jetoj strikt me regula, pastaj kam nejtë edhe në burg, për një periud gjatë, kështu që e kuptoj edhe që do të thot jeshi i mbyllur, sa ndikon psikologikisht mbyllja tek ty, të mënyra se si funksionon, tek oraret e tua, tek mënyra se si fillon të perceptosh çdo gjë nga jashtë, do më thënë të perceptosh nga brënda për se çfarë bëhet. Jashtë, mendoj që e kam pjekurin e dur për të qenë aty dhe mendoj që kam qenë e mirë, pavarësisht se unë i kuptoj gjithë fonsat e banorve që janë aty, sepse ti nuk mund t'i knaqësh të gjithë, por i kuptoj edhe kur revoltohen komendet e mija, po unë kështu jam, unë jam e drejt për drejt, unë e them atë që e mendoj, e kam thënë gjithë tjetën, unë ja them edhe fëmijëve të mi ashtu si që mendoj, edhe kaq. Mirë, e përmendë që ke qenë në burg, të ka shku mendja ndo njerë me qenë pjesë e Big Brother, ose e ke imaginu vetën si do të ishte Anita si banore brenda? Jo, ma kam bërë këtë pytje edhe me një intervjist tjetër, unë kam thënë, unë edhe në shpinë time nuk rrim mbi 2 orë, sepse unë i kom 3 fëmijë, kom një burë, kom një dinamik tjetës, edhe kam nejtë bolë mbyllë, edhe kështë që se kam mendu në erë, do të më thonë nuk e di. Po t'isha 20 vjeqë, po, ose po t'isha pa fëmijë, pa obligimet që i kam sot, me shumë dëshirë do e kësha provu si eksperiencë, sepse mendoj që ja vlenë si eksperiencë për këdo që është ose në nisje të karierës, ose në rikëthim të karierës, ose në qëllime që cili do për qëfar do loj i ngrenë para vetës. Në base do e kësha bërë, nga pozicionit që jam, jo, fare.